Dashuri në kohë kolere, nga Gjergji Mihalari. Ndërsa dielli i zjarmuar mbytej tutje horizontit në det, me nipin përdore, si çdo mbrëmje, ndalën hapat në parkun e blert. U çapit dhe ajo, tërhequr nga dëshira e mbesës së vet, të ulej dy stola më tutje në atë park të blert. Ai duhet të ishte një vendas për sytë e saj. Ajo duhet të kishte qenë e bukur në rini. Nuk gabonin sytë e ty për siguri. Për çudinë e tyre, vogulushët flisnin gjuhën e tyre të rrallë. Atëherë, të dy u afruan më pranë edhe këmbyen disa fjalë. Ai tregoi për qytetin e largët nga vinte me familjen e të birit si emigrant. Ajo kam bërë shkollën e mesme aty dhe kam njohur në ato vite një djalë. Edhe pyetja të me hapi, sa vjeç je ti? U dritërua nga këmbët te koka si në të largët tënë. Rini. Ishte rikthyer adoleshenca e martët, që i kishte djegur frymën edhe bërë hi. Ai mërmëriti një tjetër moshë. Ajo e vështroi pogëlushët e shtoi me ironi. Për një çast, jetova një ëndër. Mendova se gjeta syt e ti. Gjyshi, përse të shkojnë këtë lot? E pyetin nipi pa përtim. Munga të rrua tymit cigares me një të ëmbël kujtim.